Mirë se u rikthyer në program. Është momenti të lidhemi tani me Islin, ne t'i hedhim një sy të shpejt titujve kryesor. Për ty Isli edhe një herë. Përshëndetje edhe një herë gjithëve, në dorë kam 3 përditshme kosovare, por më parë do të nisim me Gazetën Shqip. Dekriminalizimi. Faqen 18 te Gazeta Shqip se duhet të t'interesojë. Faleminderit. Cila nënat me fëmijë në Norvegji apo është kjo tjetër? Faqja 18, një faqe më herët. Arsye jo serioze që mund sillin ndarje. Ashtu. Nuk kam lidhje fare me ata. Shumë mirë. Gjithsesi duhet lexuar. Gjithsesi Gjithsesi duhet lexuar. Gazeta Shqip shkruan në faqen e parë: dekriminalizimi, Bashkimi Evropian kërcënon partitë, ambasadorja Vlautin presim deri më 13 maj për kandidatët e inkriminuar. Përfaqësuesja e Komisionit Evropian në Tiranë jep ultimatum numri 2 ambasadës amerikane Jardin. Qytetarët meritojnë njerëz të pastër në garë. Ky është shkrimi kryesor i Gazetës Shqip. Shkojmë tek Panorama tani. Legalizimet, amnistia, tapi për ndërtimet pas 2009-s. Qeveria bën gati ligji për legalizimet edhe pas 2009-s, përfitojnë 60.000 familje, flet lame, zgjidhje edhe për planet rregulluese. Për gjithë ata që interesohen, shfletoni faqen 6 në brendësitë Gazetës Panorama për të mësuar më shumë. Është momenti i Gazetës sot, ja deputetët milioner të Partisë Demokratike në Parlament, Imam Vokshi vila në Bregdet, Ristani blen 2 shtëpi të reja 300.000 euro, Astrid Veliaj makinë 88.000 euro dhe 4 apartamente. Zbardhet pasuria e deputetëve të Partisë Socialiste, transaksionet miliona euro të kokdhimës, Majko Blushi, Çuko Ndreu më të varfrit, lexoni në brendësi në faqet 3 dhe 4. Ishte faqja e parë e Gazetës sot, tani jemi me shekullin që shkruan pronat zgjidhje për 9300 dosje. Kryeministri premton dhënien fund të situatës së krijuar ndër vite me ish pronarët, debatet të ashpra në kuvend mes Ramës dhe Berishës. Deri në tetor duhet të përcaktohet edhe lista e pronave për kompensim fizik. Në faqen 11 keni mundësi të lexoni detajet e këtij shkrimi të shekullit. Radhës është Gazeta Shqiptare, pronat shtyhet afati deri në tetor. Pronarët mund të dorëzojnë kërkesa të reja, AKKP-ja po shqyrton 9300 dosje, flet Edi Rama, brenda vitit ligj të ri. Reagon Berisha, e ndryshuat 14 herë. Kuvendi me 91 vota ju hap rrugën aplikimeve, ja dokumentet që duhen. Mund të lexoni më gjerësisht në faqen 7 tek Gazeta Shqiptare në këtë të premte. Tani jemi me shqiptaria.com, kryartikulli i saj është ky: legalizimet futen në proces edhe ndërtimet pa leje pas 2009-s. Kryeministri ka deklaruar dje se do të hiqet neni që përjashton nga procesi legalizimet ndërtimet e reja. Kush do të përfitojë? Në faqe 2 dhe 3 në brendësitë të shqiptaria.com e kemi parë bashk materialin kryesor të saj. Do shohim tani mapon, deklaratat në ILDKP, ja deputetët më të pasur të kuvendit, kush janë deputetët milioner dhe deklarimet për shitblerjet dhe llogaritë bankare. Të dhënat zyrtare të ILDKP-KI-s për pasuritë e deputetëve për vitin e kaluar, i vetmi që refuzon të tregojë pasurinë është deputeti demokrat Mill Fufi. Keni mundësi të lexoni në faqet 6 dhe 7. Pas mapos do të shohim dhe temën, shuplak opozitës me këtë shkrim hap faqen e saj të parë tema, Bashkimi Evropian. Pas 13 maj do të flasim për kandidatët e inkriminuar, shoqëruar nga kjo foto në faqen e parë në këtë të premte. Kjo është Gazeta Tema. Shkojmë tek Telegraf, tenderi që e bën Ministrinë e Brendshme Kuzhinierit të spitaleve e materniteteve. Ministria e Brendshme futet edhe në kazanet e supës së spitaleve civile dhe së shpejti do të marrë nën administrim edhe kontrollin mbi mensat e kopshteve e çerdheve të fëmijëve, institucionet psikiatrike, konviktet e shkollave dhe azilet e pleqjve. Ja fakte tronditëse shkruan Gazeta Telegraf në brendësinë faqen 6. Do të përfundojmë nga vendi me Koha Jon, ngrihet Viktor Tusha, zbret Vangjush Dakon. Në faqen 3, ja tek është edhe në ekran faqja e parë dhe materiali kryesor i gazetës Koha Jon. Do të shkojmë tani në Kosovë, nderuar shikues. Do të shohim fillimisht zërin atje. Horror në ginekologjinë e Pejes. Lexoni në faqen 6 më gjerësisht shkrimin kryesor të zërit. Kalojmë tek koha ditore, ngërç në negociatat për gjykatën speciale. Legjislacioni për specialen sjell në Kosovë një delegacion të Bashkimit Evropian. Ky delegacion ka qëndruar të mërkurën në Kosovë me qëllim që të harmonizojë qëndrimet rreth përmbajtjes së projektligjit për dhomat e specializuara dhe prokurorinë e specializuar. Ka zhvilluar një takim gjysmorësh me ekipin teknik kosovar. Ky ekip ka vendosur të mos negociojë përmbajtjen e këtij projektligji pa vendimarrjen paraprake të grupit politik
me 11 çështje të ngritura 2 javë më parë. Detajet i gjeni në brendësi në faqen 3 dhe do të përfundojmë me faqen e parë të gazetës Kosova Sot, ja tek është dhe në ekran. Qytetarët të iniciojnë vetë ligjin antimafia. Pastrimi institucioneve nga zyrtarët e korruptuar dhe mafioz, nisma legjislative bllokuar në kuvend nga koalicioni në faqen 5. Kjo është e gazeta Kosova Sot. Eno dhe Jona ishin titujt kryesor në këtë ndërhyrje të dytë të faqeve të parë të gazetave. Mirë Isli, faleminderit. Faleminderit. Kur folëm me të herën e fundit, natyrisht tha që plani më i afërt ishte ta prekte dhe publiku shqiptar një vepër muzikore, artistike, një opera që titullohet Katri Radhës dhe që pati prezantimin premierën në Bienalen e 58 të Venecias. Si një vepër arti, e cila natyrisht në kontekstin e gjithë asaj çfarë ndodh në Itali në fqinje me për edhe pafundme të emigrantëve të palishëm, duke rikthyer në qendër të vëmendjes po ashtu një tragjedi shqiptare ndet hapur. Un kam në studio dhe kam kënaqësinë të kemi në studio një nga kompozitorët ai që ka kuruar bashkë edhe duke nisur pak nga libreti Alessandro Leo Grandes, Admir Shkurtaj. Mirëmëngjes Admir. Mirëmëngjes ju. Si u zgjove ti? Mirë. Rruga? U zgjova është shumë e rëndësishme. Rruga shumë mirë. Po ti përgjithsisht je njëri që flen mëngjes apo je nga ata që zgjohesh herët mëngjes? Jo, jam nga ata që flej vonë në darkë dhe kërkoj ta rikuperoj nga mëngjesi. Domethënë tendenca është kjo, pastaj varet nga ka punë zgjarin. Ti do të thuash që varet edhe nga intensiteti i ditës. Sa i lodhur një ditë përpara. Si ditë tjera, sa probleme ka, sa flihet, si flihet. Dhe kur e pi cappuccinon me croissant? Po shumë croissant e kur zgjon, domethënë varet. Kanë marrë një kompozitor tani dhe pyesin për përditshme që është gjë më normale, po çfarë motivi të vjen në mend ty në mëngjes kur zgjohesh? Po nuk jam kompozitor, nuk janë më ata motive të qurin të inspiracioni, kështu domethënë kanë ndruar si ato gjërat janë më shumë të një rendi më shumë spekulativ artistik, domethënë, kështu që janë më shumë ide, gjëra, imazhe, arkitektura, se shumë se melodi spontane që lindin. E solle vepër në shtëpi. Po. Pavarësisht faktit që aty ka italianë shqiptar që si kundër u shfaqin në Bienalen e Venecias ne folëm, po vepra erdhi në shtëpi sepse duhet që t'i shfaqet një publiku që e kupton shumë më shumë se sa publiku i vendit fqinj. Po, në të vërtetë teorikisht është kështu, domethënë, po që shofi pak se muzika pastaj nuk ka asgjë të muzika është si thua, nuk ka rregulla në këtë drejtim, domethënë mund godisi çdo kush ka edukat muzikore, në thonë se kush nuk ka edukat muzikore, edhe jemi shumë kurioz të shohim reagimin e publikut shqiptar në këtë drejtim. Gjuha është ajo bashkohore, po që ka edhe elemente të traditës shqiptare, ka edhe që janë të marrur nga e folura, nga gjithë ato që janë memorjet e mia zanore të jetës time në Shqipëri deri në moshën time 21 vjeç para se të nisesha për në Itali. Qartë. Trupa është italiane? Trupa është italiane, e gjitha janë kryesisht janë puliez, pastaj kemi edhe disa insert të muzikantëve nga Milano, Bologna, Alessandro Leo Grande që është bashkëpunuesi, është në roman, kështu ai Bienale Venecias, drejtori Bienales që është Venecia, domethënë janë jam kurioze të di nëse trupa aktorët italian kanë pyetur në një moment pse pas të gjithë këtyre viteve dhe pa diskutim shenjave që ka lënë histori edhe në forma të caktuara të rikthehet në stil forma arti kjo dramë. Kanë pyetur pse të ritregohet, pse të tregohet në kësaj lloj forme. Po, natyrisht, domethënë pyetja ka qenë. Problemi që kanë pasur ata kanë pasur në fakt një problem me gjuhën, domethënë se gjuhë në disa momente un kam pasur edhe kam kërkuar të flasin në dialektin e Vlorës, domethënë një italian që flet në dialektin e Vlorës, domethënë jo. Interesante. Të bësh një barez si lab, nuk e di çfarë eksperimenti ke marrë për sipër, po interesante të fakt një nga arjet e këngëtarëve shfrytëzon teknikat e të kënduarit të mënyrës labe të kënduarit edhe sepse arja është ka një tjetër gjuhë, domethënë po që teknika kryesore është ajo që gërshetohet me ato tjerat. Shifë, shumë pak njerëz e dinë, po tani sa gjëra duhen thënë edhe bëhen publike. Ti po ashtu je nisur
me anije dhe ke shkuar po ashtu me anije. Po. Dhe ka qenë një anije jona e nisur përpara anijes si Katri Radës. Cila natyrisht përfundoi në destinacion dhe nuk pati tragjedinë që pati një anije e cila u nis më pas. Nëse do të bënim një devijim, siç thonë italianët il bivio. Po. Ti mund të kishe qenë tek Katri Radës. Mund të kishe qenë tek Katri Radës, nuk jam i pikërisht i asaj periudhe, por që pak rëndësi ka, historia është e ngjashme, imja është një anije e ngjashme që kalova deti nga ana tjetër edhe pak a shumë njoh, atë që provohet, njoh pak atë situatën në cilën ndodhet, domethënë kjo nisje gati aventureske, shkoj nga tjetër, pastaj kur gjendesh aty ku gjendesh shef, domethënë takon me dorë që gjëja është më e madhe se sa ç'mendohet. Qartë, unë e kuptoj, ti e ke në lëkurë gjithë këtë histori, ti e ke ndjesinë se çfarë do të thosh natën, tu thosh me skafist, tu thosh me frikën që ku po shkon. Po. Sa ke dhënë ti nga gjithë kjo ndjesi personale, sa e përpjekur që në mënyrë të folur, ti ja shpjegosh të gjithëve që atë ndjesinë tënde që është ndjesi pure, ta transmetojnë dhe artistët e tjerë në skenë. Këto natyrisht është folur shumë për këtë, është treguar historia, kërkohet të shpjegohet sa më shumë që është e mundur, domethënë, por fjala është diçka, emocionet janë tjera. Për emocionet mund të flasësh sa duash, por që kërkohet vetëm të bëhet të sillet në mënyrë të tillë që të riprodhohen, që dikush të ndjejë diçka, sepse fjala shkon deri diku, pastaj emocioni është më i thellë, edhe atë që kemi kërkuar në operë, kemi kërkuar të nxjerrim dramën njerëzore, dramën emotive të personave që kanë kaluar, edhe kjo të qarkullonte dhe të kuptohej nga ana atyre që ekzekutonin edhe nga ana e publikut që ndjen, për të krijuar të njëjtën atmosferë të gjithë, për të imagjinuar pak a shumë diçka që mund të ndodhi, por që kjo imagjinat nuk mund të vijë vetëm nëpërmjet fjalës apo nëpërmjet tregimit, duke shkaktuar një emocion të tillë që sjellë që të kuptojmë me të vërtetë zot thot diçka e tillë, domethënë ku që është drama e ndarjes, pastaj drama e ndarjes nga familja, ndërkohë që përmendet pak më parë që kemi një gërshetim gjuhës operas mes italishtes edhe shqipes. Kjo për të ndoshta të treguar dhe simbolizuar që kjo gjë na përket të dy popujve? Po, na përket të dy popujve, i përket gjithë popujve, fakti ka dhe pak anglisht në mes, janë gjuhët e to komunikacionet radio midis anijeve, është problem i gjithë popujve, gjithmonë në çdo kohë italianët kanë pasur një problem të tillë vite më përpara. Emigracionet italiane janë nga më të njohura në botë, jo tashti, por që vite më përpara. Tashti ajo shqiptare duket që sigur ka mbaruar është rralluar shumë, por që është me emigracioni afrikan është i përditshëm në Itali, në brigjet e Lampedusës çdo ditë. Para pak kohë u fundos një anije me 700 emigrantë, brenda që drame e papërshkrueshme, domethënë ajo që kërkojmë, ajo që kërkova të bëra pa pretenduar që ta kem arritur është që kërkimi i nxjerrjes të ndjenjave të gjërave që ndodhin në atë moment, të flisja nëpërmjet ndjenjave dhe jo nëpërmjet fjalës. Fjala është bërë, nuk ka më vlerë në këtë moment. Flitet sa duash, por që gjërat ndodhin në gjithë mënyrë. Dakor, po ka një natyrisht vjen në kontekstin e të gjithës. Në Itali është shfaqur pikërisht në këtë periudhë të fluksit, thonë që trafikantët shfrytëzojnë këtë kohën e mirë tani edhe prandaj ka kaq shumë fluks të gjithë emigrantëve të paligjshëm që njerëzve pa shpresë që shkojnë drejt brigjeve të Italisë. Megjithatë, sa mendon ti që ndikon drejt për së drejti të paktën në krijimin e një opinioni mbi atë çfarë po ndodh, apo për punimin e një opinioni për atë çfarë po ndodh, edhe nëpërmjet formës artit, tek qytetarët e thjeshtë, tek italianët e thjeshtë që vinë e shohin si spektatorë shfaqjen. Dakor, politikantë ndaj, bëjnë politikë për po qytetarët e thjeshtë që kanë në dorë pastaj të krijojnë opinionin e tyre mbi një gjë që shpresoj të ndikojë mirë, shpresoj të sjellë përsëris, atë i thash më përpara, shpresoj që duke bërë që të takojnë me lëkurë, domethënë atë lloj ndjenje, atë lloj vështirësie, të krijojnë edhe një ide mbi fenomenin edhe të reagojnë mirë edhe në herën e tyre dhe ata të bëjnë ato pak që është e mundur për sa i përket trajtimit të këtij fenomenit edhe ka pyetjen e fundit për ty.
Pyetja e fundit ka të bëjë me atë që ti bën në të përditshme, dakord, ky ka qenë një nga impenjimet e tua më të rëndësishme, opera titulluar Katri Radhës, po. Ti nuk e lë më kaq. Ti shkruan muzikë, dëgjon shumë. Kjo opinionin tënd se çfarë ndodh me muzikën këtu, po te flasim në një ditë tjetër kur na vish. Me çfarë duke u marrë tjetër? Në këtë moment jam duke shkruar për është një projekt i teatrit Fenice të Venecias, është një maraton e kompozitorëve që janë italianë edhe botëror. Edhe çdo një janë 40 kompozitorë që shkruajnë, çdo një shkruan një pjesë dhe jam i ftuar në këtë projekt teatrit Fenice që do mbahet në 9 korrik në teatrin Fenice të Venecias. Unë falenderoj që ishte në program të mëngjesit. Suksese me shfaqje. Faleminderit. Ka shumë njerëz që kanë kuriozitet, këtë kemi kuptuar gjatë ditëve se na kanë pyetur se kur do vi, është pikërisht ky momenti. Opera titulluar Katri Radhës edhe një herë e pati premierën, siç ju thash, në Bienalen e Venecias, vjen tani në Universitetin e Arteve. Në orën 8, sot në orën 20 në mbrëmje. Ne do të ndalemi këtu, po ka diçka që e lidh në fakt se do të bëjmë një lidhje logjike atë çfarë ndodh. E përmendi edhe Admiri pak më parë, janë vetëm pak vite larg, 2 prilli vitit 2012, një anije emigrantës në Lampedusa, me synimin për të arritur drejt Italisë, por që në fakt nuk arriti kurrë atje. Është historia e një vajze e cila kishte ngjakun e saj edhe në Thuaj që ke frikë, ja ku është libri. Buongiorno. Buongiorno. Ti danno Buongiorno. Beppe, come ti dicono? Sì, anche Beppe, sì, si può fare. Edhe Beppe më të Shumë mirë. Dimmi Beppe, ma sembra quasi un scenario del film. Gjithë kjo që më tregoi Jona, mirë se është libër, edhe është libër, mos më thuaj që ke frikë, po duket sikur është gati skenari një filmi. Sì, è vero. Është e vërtetë. È una storia. Është një histori. È una storia talmente incredibile. Është një histori aq e pabesueshme. Le più incredibili tra le. Sa mund të sjell në mend edhe skenaret më të pabesueshëm të filmave. Forse l'ennesima conferma. Megjithatë është edhe konfirmimi i vazhdueshëm që realiteti ndonjëherë shumë shpesh e superon imagjinatën. E anche appunto mettersi al servizio della realtà e cercare. Dhe një nga detyrat e letërsisë është edhe të vihet në shërbim të realitetit për ta treguar atë. Kur u njohët ju dhe si arritët të kuptoni deri në detaje, pastaj dhe ndoshta të investigonit për të kuptuar më shumë mbi historinë e Samies. Da dove l'hai conosciuta tutta la storia? E poi credo che ci sei interessato di più per andare a approfondire un po' per la storia di questa ragazza che faceva sport, aveva grandi sogni. Sì. Ma la prima volta che Hera e parë që dëgjova për këtë histori, që u takova pra me këtë histori, isha në Afrikë, isha në kufi me Somali, ishte gushti vitit 2012. Dhe në realitet isha aty sepse po bëja disa kërkime mbi një prej temave që më janë bërë më shumë fiksim, që është integralizmi islamik, sepse pikërisht në atë vend kishte disa kampe stërvitje të grupit armatosur islamik të asaj zone. E kjo ishte një temë që më tërhiqte dhe më tërheqe dhe më intereson shumë. E kështu që kisha një muaj që isha aty dhe u njoha me këtë histori. E da lì insomma ho sentito subito. Prej aty ndjeva më një herë që kjo do të ishte historia që unë do të tregoja në librin tim pas ardhes. Naturalmente e natyrisht bëj fjalë për tutto il primo lavoro. Për të bërë punën përgatitore. Të gjithë librat e mi në një farë mënyre përbohen nga 2 punë të ndryshme, komplementare. Puna e parë është ajo me realitetin, sepse unë rrëfej nëpërmjet historisë, letërsisë, pra, por rrëfej histori të vërteta, reale. Kështu që e gjithë pjesa e parë e punës, për të bërë pra pikërisht këtë pjesën e parë, unë kisha nevojë të takoja persone che avessero amato Samin. Personat që e kishin dashur Samin, sepse kjo histori erdhi tek unë në mënyrë shumë emotive dhe unë e ndjeja që duhet të më përcillej dhe të më besojë në një mënyrë po kaq emotive, pra me zemër. Kështu që unë takova familjarët e saj. E loro poi ti hanno raccontato tutto. E loro con molta fatica. Ata me shumë ndim. Ci sono voluti circa 7 mesi. Le të themi që u deshën rreth 7 muaj që familja të vendoste se mund t'ja besonte historinë
al tempo non era niente Ati që në atë kohë ishte thjesht një huaj dhe ky isha unë. Culturale che si chiama Zaromar Somala. Dhe puna e madhe e një mikeshësime e cila kuptoi rëndësinë e projektit dhe vendosi që të më ndihmonte. Dhe atëherë dëshmitarja thelbësore ishte motra e Samis, 5 vjet më e madhe se ajo, shumë e rëndësishme në jetën e saj, e cila pas 7 muajsh vendosi në bashkëpunim, le të themi, në miratim me familjen e saj, të merrte përsipër rrezikun që ta shikonte këtë histori të rrëfyer të rrëfej gjithë botës. Rrezik sepse në vendin e saj pikërisht janë Shabat, është integralizmi. Potenzialmente poteva dhe mundësisht mund edhe të ishte shumë rrezikshme për familjen e saj. Por më pas takova dhe njerëz të tjerë tezën e saj, dy mikesha të Samis. Invece la tema non è nuova. Pra uno pyet që tematika nuk është një gjë e re. L'emigrazione. Beh no, non è nuova. Jo, tema nuk është e re, le të themi që nuk ka asgjë të re në këtë, por është një histori universale, është mënyra se si njerëzit kemi ardhur në botë, jemi të ndryshëm nga bimët. Ne zhvendosemi, është mënyra në cilën jemi vendosur në botë. Kjo histori më ka dhënë mundësinë për të kujtuar la mia natura di migrante. Natyrën time prej emigranti. Ogni popolo è emigrante. Çdo popull është emigrant. Noi siamo fatti in modo Ne jemi të ndërtuar, të konceptuar në atë mënyrë. Stiamo bene, siamo jemi mirë, jemi të lumtur kur e nesërmja do të jetë më e mirë se e sotshmja dhe shpesh për të bërë këtë gjë jemi të detyruar që të lëm vendin ku kemi lindur. Kur ndodh ndonjëherë që të mendojmë që dita e nesërme do të jetë si sot ose më keq se sot, ka diçka që thyet në jetën tonë. Kështu që jemi gjithmonë, kemi qenë gjithmonë të shtyrë për të zhvendosur, mjaft që të shihni flukset emigratorë të epokës primitive, kështu që jemi qenia që zhvendosen. Kjo është Historia universale, pra, pikërisht sepse come sempre faccio, ho cercato di farli diventare universali. Unë nisa nga histori reale dhe u përpoqja ta bëja këtë histori universale, se kjo është historia universale e migracionit, i cili në këtë moment historik duket shumë aktual, duke pasur parasysh edhe të gjitha presionet migratore të popujve. Është absolutisht dramatike, ka qindra mijëra persona, mesdheu tashmë është shndërruar, ashtu siç ju e dini shumë mirë, edhe populli shqiptar në vitet e kaluara e ka kaluar këtë lloj queste tragedie. Il mare Mediterraneo è diventato kështu që deti Mesdhe është bërë një varrez e mirëfillt. Megjithatë, Giuseppe, thon kolegët që ti e ke cilësuar këtë libër si libër i jetës. Un kam përshtypjen që edhe ti je shumë i ri për ta quajtur libër i jetës, por kjo është përshtypja ime. Cioè mi hanno raccontato dei colleghi che tu questo libro lo chiami il libro della vita. Cioè, io penso che se ancora giovane per chiamarlo o per precisarlo, questo libro della tua vita, siccome tu collabori con le Iene e piuttosto sei in cerca delle tematiche che sono fortissime. Ma sì, non so se ho esattamente mai letto il libro della vita. Nuk e di nëse saktësisht kam thënë që ky është libri i jetës time, por është një libër që më ka ndryshuar jetën dhe kjo është diçka e sigurt. Është një libër që më ka ndryshuar jetën përpara, kur po punoja me librin, është një libër që më ka ndryshuar ndërkohë që po e shkruaja dhe në momentin që e shkrova, pasi e shkrova. Është një libër i cili ka një sukses të pamohueshëm dhe në këtë sens më ka ndryshuar jetën, por shpresoj që Come mai? Siccome sei 32, 33, 34, 35, 8, 9 anni. 38 sono già un po' vecchio. Jam tashmë pak i vjetër në Francë. Vabbè, perché il libro della vita? Speriamo di no. Speriamo ce ne siano di altri, no? Sì, ma stavi dicendo per collaborazione delle Iene. Sì, për pyes për bashkëpunimin që ka me programin Le Iene, për cilat natyrisht ju e keni parë, ka tema të forta si pjesë e investigimeve që bëhen gjithë botën. Sì, forse mi hanno chiesto di collaborare. Po, ndoshta më kanë kërkuar të bashkëpunoj me Hienën.
pikërisht sepse në një farë mënyrë është sikurse thatë dhe ju jam tërhequr nga tematikat e forta dhe kjo ishte një pasojë sepse në librat e mi, ky është libri im i tretë, por edhe në librin tim pasardhës. Nuk e di mirë pse, po unë kam treguar gjithmonë histori me tematika shumë ekstreme, shumë të forta. Është mënyra që me të cilën më pëlqen të merrem me letërsi dhe kështu që me këtë gjë kam bërë shumë bashkëpunime, ndër të cilat edhe ato me hienat. Me hienat kam bashkëpunuar për mafjen. Për mafjen në veri, e cila është edhe tema e librit tim paraardhës. Ata ishin shumë të interesuar dhe ne bëm shumë gjëra së bashku mbi këtë temë, por këtë drejt ti është një tjetër temë shumë e fortë, shumë ekstreme, dhuna, vrasjet, korrupsioni i qenies njerëzore. Tek Samia edhe te lufta e njerëzve që jetojnë në tillë realitet edhe ndeshen çdo ditë me të tilla histori. È stato difficile fare una buona caratura della protagonista senza scadere nelle sfortunate cose per catturare l'attenzione. A ka qenë e vështirë për të bërë, le të themi, formimin e personazhit kryesor, sepse ndonjëherë të tilla histori dramatike, kanë si synim kryesor të rreqen e vëmendjes në dramaticitetin e tyre. Non è stato semplice. Nuk ishte e thjeshtë. Diciamo che il lavoro preparatorio le të themi që puna përgatitore ishte shumë e gjatë. Però molto spesso, por shumë shpesh, io in questo libro racconto në këtë histori tregoj historinë e Samis dhe por është ajo vetë që e tregon historinë e saj dhe unë tregoj historinë e saj me zërin e saj. Dhe shumë herë monologo. È una specie di monologo. Është një farë monologu në të cilin Samia tregon rrëfen historinë e saj. Dhe atë është shumë shpesh më është pyetur, si a ke dalë, sepse unë nuk jam një vajzë 8 vjeçare, as një vajzë 20 vjeçare, unë nuk jam somaleze, nuk vrapoj. Nuk e di vërtet se si e kam bërë, me siguri që puna përgatitore, siç kurse po e thosha, ishte shumë e gjatë dhe ishte shumë e komplikuar. Por kjo nuk të ndihmon, le të themi, sepse kjo duhet të jetë letërsi. Dhe përgjigja më e ndershme e pyetjes tënde është që më ndihmoi shumë letërsia. Një shkrimtar, nëse është i ndershëm, duhet të besoj që ti besoj duarve që shtypin tastierën, kështu që historia shkruhet vetë. Falon film. Ma ci sarà il film. Okay. Do t'jetë edhe filmi. E rëndësishme është që nëse keni kuriozitet për gjithë që dëgjuat, libri mos më thuaj që ke frikë e gjeni edhe në panajër. Ishte me ne Giuseppe Catozzela. Grazie. Grazie a voi ragazzi. Ka publicitet, vetëm pas pak. Ka shumë nga ata që e pëlqejnë poezinë, sidomos në kohët e sotme me teknologjinë avancuar, rrjetet sociale, shpërndarjen e vargjeve kudo në mënyrë shumë të shpejtë, ndodh që edhe fama e atij që e shkruan të vi në mënyrë të menjëhershme. E vërtet, mjafton një status në Facebook, edhe një e drejtë autori që s'duhet mungoj, edhe ja ku shpërndan poezitë e preferuara, sidomos me temë dashurie. Kolegja Ida Tuci më tha dje, "Eno kam gjetur një shkrimtar, ai djali është i ri, shkruan poezi edhe vdesin vajzat për të." Shohi Madonna e thyej zemrën sot mua apo Aides. Okej. Me që jeni pa hënjer, mirëmëngjes Aida dhe bashkë me të është edhe Ndriçim Ademaj, i cili ka botuar 2 vëllime poetike, Kërkoj diellin dhe Dera. Ndriçim, bë me pa rrugë do të kisha ngatruar me Jezu Krishtin. Po natyrisht e dim që ai nuk është më. Nuk je i pari. Se sa të kanë thonë për këtë punë? Pa im kanë ndodhur shpesh, sidomos gjatë kohës kur kam jetuar në Gjenevë në Zvicër. Ka pas shumë njerëz që kur kam kaluar rrugës edhe e kam dëgjuar fjalën Jezu, me një vend që nuk është shumë besimtar, shumë praktikant, atëherë kam ditë se e kam fjalën për mua. E kuptoj, po të kishte një regjisor përpara do të kishte marrë për ndonjë musical tip Jezu Krishti Superstar. Kush e di, s'ka ndodhi tash. Ti nuk thua jo, po ecim tani me Aidën. Aida besoj që Ndriçimi ka prezantimin panajër apo jo? Po, është vëllimi i tretë me poezi i Ndriçimit, quhet Kënga nga rruga e farktarëve. Doja ta pyesja në fakt ku ndodhet rruga e farktarëve, sepse në poezinë e Ndriçimit dashuria, prizreni, fëmijëria, nëna, babai janë shumë prezent. Po në poezinë time janë prezantuar me krejt sendet që më rrethojnë dhe krejt sendet që i shoh, i ndjej, i kam për brenda. Rruga farkëtarëve është në kokën edhe në zemrën e Cecilit Aida. Cecilit që e ka lexuar këtë titull edhe
Prej komenteve të matutjeshme e kam pa që secili e krijon edhe i rikujtohet rruga e farkëtarëve në kokën e vet. Çka është rruga e farkëtarëve? Çka janë farkëtarë? Farkëtarët janë ata muzikantë që luajnë atë melodi që na i kalojmë shpesh për rreth edhe nuk i kushtojmë vëmendje. Ky libër, me thënë ndryshe, është libri aty në gjanave që na i kalojmë për rreth edhe nuk i vrejmë. Që na i kalojmë për rreth edhe mendojmë se ato gjithmonë duhet me qenë aty. Edhe janë ndjem mungesën atyre vetëm kur s'janë. Në varësi të kohës, ne dallojmë stile dhe rryma të ndryshme në shkrimin e poezisë. Tani, për shembull, unë vërej që poetët e rinj kanë vargun e shkurtër dhe të shkruajnë gegnish ose një lloj trendi. Edhe ti këtë lloj poezie pothuajse e ke në dy vëllimet e para, këtë të tretin akoma se kam lexuar. Por çfarë rrymash mendon që ka tani poezia shqipe? Ç'a stili? Ti si e vën re si poet? Nuk e di se tash duhet është muhabet pak më i gjatë me bë dallimin se çka është poezi dhe çka nuk është poezi. Çfarë është poezia jote? Me rrjetet sociale kemi vure që mjafton me i marrë do fjalë, me i bë bashkë edhe me i thymë, me u dhon formën e vazheve dhe me i quajt poezi që ndonjëherë nuk janë. Poezia ime nuk është as e shkurtër as e gjatë. Nuk është as gegnisht as gjuhë standard, është ashtu si vjen. Nëse më vjen një poezi dhe është një poezi gege dhe më ka për flokë shmule thotë më shkruaj gegnisht, atëherë ajo ka më shkruaj gegnisht. Se në momentin kur unë shkruaj një poezi nuk e kam as idenë ka më lexuar dikush, nuk e kam parasysh as një lexues, as një njerëz që ka më e pa ato, edhe nuk e kam as idenë kam ju pëlqyer dikujt, edhe në momentin kur e shkruaj as që bëhet vonë nëse kjo poezi ka më dal për te asaj dhomës teme. Prandaj shkruajimi mban flokë të gjatë aty. Si? Nuk ka për flokësh poezia. Është më e lehtë prandaj. Aida, në fakt në poezitë e tij vjet re një frymë dashurisë së pamundur, dashurisë idilike, të priturit të gjatë edhe pa rreshtur të Penelopës. Nuk e di nëse ekzistojnë ende romantik të pa rreshtur dhe që nuk lodhen kurrë në ditët e sotme? Nuk e di, unë nuk e kisha quajt poezinë time edhe aq romantike, klasike. Duhet me lexu librin e ri edhe me pa që ajo dashuria idilike, ajo dashuria e pamundurës ka ndryshuar pak. Pas ke rënë dashuri më duket. Po, kokë kam. Që 24 vjet, prej kur kam dalë prej barkut nanës jam dashuruar me ta dhe tash i kam dy dashuritë e mia më të mëdha. Kam një kuriozitet, çfarë ndikimi ka interneti në të lexuarin e poezisë? Sepse vërej që poetët e rinj postojnë shpesh në faqen e Facebookut, të themi. Facebooku është bërë si një panair online për poezinë. Sepse poezia është e shkurtër, është më lehtësisht e postueshme. Po ndikimin e internetit unë e kisha dhënë dy periudha. Periudha para Facebookut, atë periudhë kur kam filluar me shkruan, që ka qenë periudha e forumeve, ku njerëzit kanë shkruar me pseudonime dhe nuk kanë pas fotografi tyre. Do me thonë, në forum caktuar në seksionin letërsisë, ka pas njerëz që kanë shkruar me shifra dhe pa fotografi. Edhe momentin kur lexues që kanë qenë lexues shumë të mirë, mu për veten kanë lënë përshtypje të jashtëzakonshme, kanë bërë komente mbi poezitë e caktuara, ata nuk e kanë ditë se kush e ka shkruar atë poezi, as nuk e kanë ditë a është ajo vajza është me sy e shile dhe shumë e bukur edhe t'ja bëjmë qefin, ose ai çuni. Do me thonë ka qenë shumë e sinqert. Me daljen e Facebookut, edhe me i pa për shembull se shohim statuse mos me thonë idiote, po paka shumë tilla që për 13 sekonda i kanë diku 4-5.000 like, e në fakt duhet 2 minuta për me lexuar tekst, që është e pamundshme. Atëherë aty thojmë se kush kujt pja bën çefin. Është hipokrizi thuajtë. Pa në shumicën e rasteve po pa frikë. Unë ju falenderoj Aida se jeni kolimit. Ne do donim ta mbyllim fakt me poezi sot. Jam në një kolimit Aida sepse na ka ardhur një mik portugez, megjithatë nëse po ti zgjedh poezinë më të shkurtër. Do na lexoj ndriçimi një poezi mua dhe Jonës. Nuk besoj se do na Jo, me që thua që i kup zemrat e femrave. Hajde, kjo poezi mbahet fort. Kjo poezi titullohet Pakti i mbrëmshëm mes nesh. Ruaj makjazhin për një tjetër luftë, se mua më ke mundur tashmë. Kaq ishte, faleminderit. Ruaj makjazhin për një tjetër, se? Ruaj makjazhin për një tjetër luftë, se mua më ke mundur tashmë. Po s'mund thuash që kjo s'është për status Facebooku tani, edhe do t'i marri like-et nga gocat, ndryshe nuk quhesh
Se më ke mund do tani një like jona. Mirë, ju falenderoj për këtë lidhje live, ishte kolegja Ida Tuci me ndriçim Ademajn. Na ka ardhur një koreograf portugez i cili eksperimenton modernën në 4 pjesë. 4 pieces, është premierë absolute në Teatrin Kombëtar të Operës dhe Baletit, është me ne Daniel Cardozo. Bom dia. Mirëmëngjes, se pash në Google Translate thon mirëmëngjes në portugez çep. E nisim me pyetjen e parë. Buenos dias në spanjisht. Daniel, ti rikthehesh në Teatrin Kombëtar të Operës dhe Baletit për të vënë një shfaqje baleti. Si ka qenë bashkëpunimi me trupën shqiptare? Yes, this is the second time. Kjo është hera e dytë që unë vi këtu punoj në Tiranë. I accepted the second invitation. Pranova këtë ftesën e dytë sepse herën e parë që isha këtu shkoi shumë mirë me rezultate përfundimtar. Në fillim nuk ishte vështirë, ishte mënyra ndryshe se si njerëzit punojnë, është vend i huaj, shtet tjetër. Po jam shumë i kënaqur me rezultatet përfundimtare. So this year invite me again and prandaj këtë herë ku më ftuan përsëri, edhe unë shumë i lumtur për të riardhur. Këtë herë rikthehet në premierën e Teatrit të Operës dhe Baletit në një formë tjetër, 4 pjesë cilët për post baletit kontemporan ka një frym krejt veçantë dhe përcjellin një mesazh ndryshe. Çfarë mesazh përcjell secila prej këtyre pjesëve? So the program has 4 pieces. Pra, programi quhet 4 pjesë. Çdo pjesë është janë të shkurtër, secila pjesë është e shkurtër. Secila pjesë ka një mesazh të veçantë. Pjesa e parë quhet ngritja. Dhe ka fjalë për fillimin. Me njerëzit për të nxjerrë rrobat e tua normale dhe për të treguar se kush je vërtet. Ka të bëjë të bësh pjesë e shoqërisë dhe për të bërë pjesë e shoqërisë duhet të vesh një maskë. Në për të qenë pjesë e gjithçkaje. Prandaj ideja është që për të lanë shikuesit që të heqin rrobat edhe për të gjetur veten e tyre, cilët janë vërtet. Pjesë dyqet të ardhurat dhe bën fjalë për dy persona të cilët takohen, tërhiqen me shikimin e parë, dhe rriqen vetëm nga paraqitja. Po është thjesht një takim me dy persona, është një pjesë e shkurtër. Pjesa e tretë, e cila është komplet kontemporane, bën pjesë për lëvizje, cilësinë e lëvizjes. Është një lloj me daudhe japoneze, ka shumë kuptim për mua. Që quhet fad. Është një punë për të cilën e bëj në kompaninë time. Është një pjesë e cila ka shkuar nëpër botë për 5 vjet, rreth 5 vjet. Kur fillova të riardhur dhe më ftuat, ishte shumë interesant që kjo pjesë do vishte në skenë. Po është një pjesë për kulturën portugeze. Kjo lloj është një lloj muzikë portugeze kulturore. Dhe shumë interesante për të bashkuar muzikë kërcim kontemporan bashkë me muzikë tradicionale portugeze. Is it difficult to cope with our artistic environment? In the beginning was a little bit. Në fillim ishte pak e vështirë. Sepse përgjithsisht të huaj përgjithsisht artistët e kanë pak të vështirë. Mendoj që tanët të kërcejnë fado që është gjë tradicionale portugezëve. Megjithatë, vështirësia besoj që ndron për të përcjellë mesazhin nëpërmjet gjuhës trupit edhe formës së kërcimit. So is it difficult to transmit the message through dance and movement? Yes. It is. Është vështirë të transmetoj mesazhin përmes lëvizjes. Nuk kemi siguri se është e vështirë sepse kur gjen diçka me të cilën mund të afrohesh të krijosh lidhje. Nëse unë krijoj një pjesë edhe mund të krijoj një mesazh për këtë me diçka që ka lidhje për mua, atëherë është pjesa ime për t'ia dhënë mesazhin publikut për çfarë kanë fjalën unë. Sigurisht që gjithë kanë interpretimet e tyre. Nuk është sigurt të lexosh një libër apo të shohësh një film. Prandaj kur e shef ti mund të kesh interpretimin tënd, por gjë më interesante për mua si krijues është se unë jam i sinqert në çfarë jam, çfarë duhet të them publikut. Edhe pastaj publiku mund të zgjedhë të shkojë në një anë apo në anën tjetër. So, you can use the subtitles sometimes. Megjithatë e mbyllim. This is the last one. Kjo ishte ardha jote në Tiranë, megjithatë ti shëtit. Kush është etapa e radhës, plani, projekti tjetër i fundit? So after Tirana, pas Tiranës kam kompaninë time në Portugali me kërcimin. Në të dielën do shkoj direkt në Kinë. Kemi 2 javë tur. Pastaj do shkoj në Rumani, pastaj në Finland. Dhe do udhtojmë. Kjo është jeta ime. So you live on plane? Yeah. Have you tried our traditional food?
Yes, I did. Po, e kam provuar dhe më pëlqen shumë. Një gjë që është shumë e mirë në Tiranë është ushqimi. Ushqimi është fantastik, fantastik dhe shumë mirë dhe të lirë. Okej, kjo është një gjë e mirë thuash nga një portugez ku ka një kulturë le të thuash ushqimi. Ushqimi është i mirë në Shqipëri. The girls not? Po femrat. Asa. Thank you. Femrat bukura. Si unë nuk e di si i thon në portugez që e kompliment për vajzat, megjithatë. Ishte me ne Daniel Cardozo. Thank you for being here. Thank you. Faleminderit. Ne kemi ardhur në fund programit mëngjesit duke uruar gjithëve një fundjavë të mbar, presim të hënën. Ne bashkë do shihemi të premten, kalofshi një javë të bukur, vini ju të gjithë bëfshi qef në fundjavë. Gjithë mirë atë shihemi, ciao.